Në Durrës kanë filluar rikonstruksionet të ambienteve të përbashkëta të pallateve me nivel dëmtimi DS1, DS2 dhe DS3. Punimet do të kryhen në fasadat, shkallët dhe muret e ascensoreve të këtyre godinave. Kryetaria e detyrës Bashkisë së Durrësit, Emiliana Sako, ka inspektuar këto punime që aktualisht po kryhen në disa pallate në lagjë numër 18, nga ku ka deklaruar se deri tani janë lidhur kontrata për 7 lote, dhe kjo përfshin rikonstruksionin e ambienteve të përbashkëta për 458 pallate. Afati për të aktuar i punimeve është 80 ditë, por a i do tjeti kushtëzuar nga kushtet atmosferike. Sot jemi në lagjën 18, ku kam filluar punimet për riparimin e ambienteve përbashkëta, fasadat, shkallat dhe muret e ashensorve. Me kontratat që kemi lidhur, janë 7 lote, totalisht 458 objekte të cilat do të kryen këto punime, të cilat nuk janë dëme të rënda, por janë kryesisht muratur, dëmet leta strukturore. Banorët cilët kanë kryer riparimet e brëndshme me përfundimin e punimeve do të futen në banesa për t'u kthyer një jetë normale. Këto punime do të certifikohen nga mbikëqyrësit dhe nga kolaudatorët, të cilët do të caktojnë që objektet do të kthehen të banueshme pas kryerjes së punimeve. Kemi parashikuar një afat prej 80 ditësh, në mënyrë që brenda vitit gjithë banorët i kthehen jetës normale. Sigurisht që kushtet atmosferike dhe moti mund të caktoj një farë shtyre të lehtë punimeve, pasi këto lloj punimesh nuk mund të kryhen nën rreshtet e shiut, duan një mot thatë. Megjithatë do bëjmë maksimumin që zbatohet ky afat dhe që t'i kthehemi normalitetit. Në lidhje me grantin për rikonstruksion, kryebashkia Sako deklaroi se janë dhënë deri tani 100.000 lekë të rinj për 1.700 familje, 250.000 lekë të rinj për 3.400 familje dhe 500.000 lekë të rinj për 3.800 familje. Deri më tani ne kemi dhënë 1 milion lekë për 1.700 familje, kemi dhënë 2 milion e gjysëm lekë për 3.400 familje dhe kemi dhënë 5 milion lekë për 3.800 familje në qytetin e Durrësit. Riparimi banesave nga familjet që kanë përfituar nga granti për rikonstruksion, si dhe riparimi ambienteve të përbashkëta të pallateve, synon kthimin në normalitet të mira familjeve që janë dëmtuar nga tërmeti i vitit të kaluar në qytetin e Durrësit.